Tjetër, urdhër, po secili e kemi lënë atë ku vendos vetë lokalin. Edhe me shit numër shit 2 euro, po me shit edhe me ja fal. Vetë sa bukën ja falin njerëzit, po vetë sa po ja fal shtëpinë. Të ka thirrë që takim? Edhe takim në ditë. Tonë shumë nuk kem taku. Jam agent Rexhepi, inspektor hetues në autoritetin e konkurrencës. Po, ne kemi ndarë një inspektim për çmimin e bukave. Edhe desha me bisedu me pronar ose menaxher për kësaj. Po, çka kemi? Jo. Si zavend. Zavend. Po, po ke shkruar një jam unë. Po, kemi vërejtë edhe ju e keni pasur që është rritë çmimi e bukës. Sa e keni bukës? Buka do moment gjatë. E kur e keni bukën? Na të Po biseduar, dje kena marrë pak i vajt. E kemi marrë. Me cilat puna? Qëta, o, në tim. Kush e ka thirrë takime, e keni thirrë jo, a? Takimin nuk kemi thirrë në heq, takimin e ka thirrë qeveria, për shkak se mbulesët nuk jetë muj me dorë kryetas. Asnjë, kjo është punë tregu i lirë individual. Po në me me shit numër shit 2 euro, po me me shit edhe me ja fal. E, vetë sa bukën ja falin njerëzit, po vetë sa po ja fal shtëpinë. Si çfarë ku janë atje? I do të unë bukë kam çdo për ja falin njerëzit nuk e merr. Tash të thonë ju ka një pjesë e madhe. Seriozisht. Tregu është i lirë, ne rrimë, ju sa po vini të ne po pra çfarë po të qeveria, ta hyp rrimë, unë jam gjendje 20 cent me shit bukë. Edhe pi 30 Njëri ka thotë shumicën edhe po marrëveshje edhe bashkë amanet se ndaluar me ligjin për mbrojtje të konkurrencës. Se i marrë vesh aty asaj rrethim, po. Je të ndaluar se bëhet të tina, 90% e sa, jo sa takim se. Se kjo bela e përmendë tjera kjo është shpallje. Edhe atë kemi edhe nga nuk kemi gjetë, dhe kemi identifikuar atë Po, imi çmimet nuk ka më të bëjë me tregun. Po i rrisin tregun jam, nuk është më tregu. Vetëm më rritë, është një tjetër. Po, më po mbaj shumë të bëhet që ty, po bëhet 30, po bëhet 40, më se le po, Po të cilat standarde, për cilat do të që ka qenë vazhdimësi sa po bëhet atë. Në vitin e kaluar unë kam pasur radhë. Vitin e kaluar, si vjen sa komision. Për një vitin e kaluar siguru, po sa. Unë e siguru për si vjen. E një, po mos mi kurit, po e gjurin e ka marrë, kush sa po përdor këtë? Ti nuk është, nuk po të çmimin real. S'vjen ma mu çmimin time me në 30, unë i pindëm. Unë veç Me se po du për se të tregun e lirë. Unë jena veç me marrëveshje. Ai s'ka një krerë në rrasë të mangët, se ju nga Po çmimin sa. Ja, bre, Tregi i lirë. Shumë shumë Po, ne sa kemi një bashkërendim që është Je, unë shumë mirë për kuptoj. Ju si në kuptoni. Cilat fytyra tjera e kemi bërë të jetë që të takim Po asnjë pak biseda, u dhe po secili e kemi lënë atë ku vendos vetë lokalin. A ka ndiku çmimi i rrymës? Po ndikon tash, na veç fakturë të rrymës që kemi bukur të mëdha. E 16% ndikon, mu duhet më marrë dikun rrymë një 200-250 euro më shtrejt sikur faktura e kaluar. Veç fakturën unë e paguaj për 1000-1100 euro rrymë mujt. Po një 16% është dikun duhet më konë tash 1300, 1350 duhet marrë. Më konsumit që bëhet konsumi i njëjtë. Po këtë marrëveshjen që e keni rrit për një herë, plot furtar, Po. kur e keni bërë? Nuk o që bëj unë marrëveshje për shembull me dikonin. Po mendin që u bë për shembull në për media, u rrit për shembull buka në Prizren. Ose u rrit këto edhe vendosim që t'jap për shembull me rrit edhe në. E keni vendosur Edhe bashkë? kemi jo që kum fol me dikonin, si s'kum pas takim me unë jam kry veç dillin prej shtëpie, jam në vikend në Prizren, edhe të honën kum statu me çmimin të rrit. Se të dilën u mojt takimi, të dilën u mojt takimi i furtarëve në Prishtinë, edhe të kësaj rrethine, edhe të furtarëve të tjerë. Po. Dhe kemi edhe faktet se kanë pas, do të thonë, një ngritje të çmimit me një farë lloj marrëveshje që po e rrisëm se na ka rritë rrymë. Ti nuk je konë që ta Jo, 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 nuk jam konë. A të kam tregu tani që janë çmimet e reja? Këto që e ku morë, ku morë prej njonit, nuk po që unë, Okej. uli veç parafërsisht më ka qu dhe që i kam bo unë çmimet, s'kam lidhje me ato punë, kam vazhdu në ato temë, nuk kam informacion për shembull që i po fatura, ose ajo tjetra, ose nuk di që i kanë. Për shembull unë kum, Po buka 60 cent e njëjtë. Po, për shembull, kiflet me vishle, këto janë pizza me sallam, këto të 10 unë e kam 60. Bukën e thekrës, sa e ki? Bukën e theknës, veç pak të gjoj, bukën e theknës unë e kam 60. Këto Thekre, thekre, Buka thekre këto një buka euro, një euro unë e kam 60. Buka integrale 1,20 unë e kam 70. Kush e ka thirrë që takim? Edhe takim nuk di. Thonë që nuk, nuk kem taku, më thonë që dikush më thonë nëse jam marrë vesh nuk e di. Takim nuk po që jam taku, më dikon nëse... je kon në Jo, takim. jo. I kanë hypë dy furra në kënë, edhe unë kum startu në ato temën sa mu ma ka marrë mendja që më mi mbulu edhe shpenzimet edhe i kum hypë. Nuk po që e di për shembull sa kam bo një bukë theknës ose një çka po di. edhe. A i ke bazu ngritjen pak a shumë në bazë të qysh i kanë rritë të tjerë? Apo qysh? Për shembull tash normal nuk Se bukën për bashkë shembull- gjithmonë po, 60. Nuk më unë për shembull një bukë për shit 70, kur një komponentin që e kam ofër me pas çmimin 60, se të edhe veç e unë klientelën. Në dita si jeni? Jam Albion Rexhepi, inspektor hetues në autoritetin e konkurrencës. Na kemi dalë në inspektim për çmimin e bukës. A ka në menaxher ose pronar që mundna me bisedu shkurt? Vallahi, për momentin nuk e kam kërkon, jam vetë, s'po di që më A jeni veç punëtora apo? thë. Jam veç punëtore, Okej. edhe një herë çmimet si kena lujtën hala, Po e shoh që 50 cent e keni. po. E pse se keni Po, lujt? Një herë e lam se hala se ditëm se Prishtinë pak ma vonë pjanisin me çmime. Edhe s'po di Po që. kështu, ky takimi që e kanë majt furtarët, a dini diçka për ta? Jo, S'dini për çfarë. jo, se na jena biznes i ri, edhe s'na ka ra. Edhe këta nuk janë vetëm me punëtora, dhe janë këtu heqe nuk kanë fort lidhje me, okej. me tjerë.